Përshëndetje të nderuar televizikues, kudo që jeni duke na përcjellur në këto momente. Jeni me Televizionin Publik të Kosovës. Në intervistën e javës sonte kam të ftuar ministrin e njërës nga ministritë më të rëndësishme të qeverisë, ndoshta edhe më rëndësishme, sepse është pikërisht ajo ministri nga e cila varet arka e shtetit, është fjala për Ministrinë e Financave. Ministri Bedri Hamza është i ftuar për të folur në prag të 6 muajve të parë të vitit për bilancet financiare të Republikës, për buxhetin, për shpenzimet, natyrisht disa tema tjera që ndërlidhen me këto dhe që janë duke u debatuar edhe gjatë kohëve të fundit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjej. Atëherë së pari flasim për stabilitetin financiar, një vlerësimi juaj i shkurtër për kaq kohë sa jeni ministër i financave, një ministri ku keni qenë edhe më herët, në fakt sa keni arritur që duke i akomoduar kërkesat, keni shumë kërkesa realisht në ministrinë tuaj, të mbani një nivel, një balancë të duhur edhe buxhetor për që vendi të ketë një stabilitet pra të përgjithshëm financiar. Kosova vazhdon të ketë stabilitet makrofiskal, siç e dini buxheti për vitin 2018 është aprovuar në kohë. Janë respektuar gjitha rregullat dhe ligjet në fuqi, tu përfshi edhe rregullën fiskale, tu përfshi edhe rregullën sa i përket deficitit buxhetor që është e lejuar deri në 2% të GDP-s. Është mirë që Kosova vazhdon të ketë stabilitet makrofiskal. Nëse i referohem situatës aktuale, trendi i hyrave është pozitiv. Në përgjithësi do thotë kemi një performancë të mirë të hyrave. Nëse im strukturë, disa institucione janë të performuar më mirë, disa tjera ka hapësirë për përmirësim. Po është një performancë e kënaqshme të hyrave dhe nëse vazhdon ky trend i presum që deri në fund vitit, nëse pjesën e dytë vitit vazhdon me trendin aktual, të kemi një përmbushje thuajse 100% planit të hyrave. Dhe kjo pastaj neve na garanton pjesën e financimit të shpenzimeve, që ne dimë që te pjesa e shpenzimeve buxheti është mbi 2 miliardë euro. Pjesa më e madhe shkon për investimet kapitale që është rreth 33% e totalit buxhetit, mbi 700 milionë euro. Dhe unë gjithmonë kërkoj që organizatat buxhetore të jenë në dinamikën e duhur sa i përket ekzekutimit të buxhetit dhe posaçërisht te investimet kapitale dhe përmes investimeve kapitale të krijohet edhe të kthehen taksat e taksapaguesit, po ndikojnë edhe në rritjen ekonomike dhe përmirësimin e infrastrukturës për sektorin privat dhe për qytetarët e Kosovës. Mirë po, ky stabilitet makrofiskal do të jemi të kujdesshëm që të ruhet edhe në tarna, përndryshe ka kërkesa dhe ka presione, sidomos nga fusha sociale, ku krijohet edhe rritet fatura e shpenzimeve rrjedhëse, që kanë një kosto të vazhdueshme për buxhetin e Kosovës, dhe nëse nuk jemi të kujdesshëm, atëherë në një periudhë thashme afatmesme, presione sociale, rritja e faturave të shpenzimeve rrjedhëse mund ndikoj në përkeqësimin e stabilitetit makrofiskal që është një çështje që nuk dohet dhe nuk guxon të ndodhë Kosovës. Aktualisht do të thotë bilanci bankar është i pranueshëm, Kosova ka likuiditet dhe trendet janë pozitive. Kur jemi te kjo pjesa e investimeve kapitale ato që janë programuar për dikasteret e ndryshme, me çfarë ritmi janë duke u kryer këto investime, sepse ju dini varet shumë edhe nga menaxhimi që bëjnë restoranët përkatëse. Diku mund të ketë menaxher më të mirë, i kryen me kohë, diku tjetër mund të ketë një përqindje të vogël dhe tani vjen fundi i vitit, ju dini ç'ndodh pastaj me to. Po shumë mirë thatë jo, pjesa më e madhe mbaret nga menaxherët. Dhe ka një perspektim të realizimit dhe ka një dinamik të realizimit më të mirë të projekteve kapitale, mirë po ka hapësirë që kjo të përmirësohet. Zakonisht ne shohim që pjesa e investimeve kapitale po shpenzohet në 6 muajin e dytë. Unë e kuptoj për atë pjesën derisa të bëhen përgatitjet, të shpallen procedurat, përzgjedhen kompanitë për ekzekutimin e projekteve, po këto planifikime do të bëhen kohë. Pasi që buxheti është aprovuar në kohë dhe organizatat buxhetore kanë pas kohë të mjaftueshme që të kryejnë planifikimet e veta dhe të bëjnë përzgjedhjen e ekzekutorëve për punimet e caktuara. Ka një dinamik më të mirë, pres që të ketë një ekzekutim të mirë të buxhetit, mirë po e dëshirueshme kish me qenë sidomos te investimet kapitale, ekzekutimi i buxhetit janë ndoshta mbi mos 95%, sepse kur flasim për pjesën e projekteve kapitale nuk është ai kursim, po ai është nën shpenzim, është mos punë.
me thjeshtësu është mos punë. Edhe se cila organizatë buxhetore që nuk arrin me shpenzu buxhetin kapital, nëse s'ka pas ndonjë rrethon të jashtëzakonshme objektive, që edhe ato duhet planifikuar në kohë, është mos punë edhe është në shpenzimi i buxhetit. Nëse ka mundësi edhe hapësirë për me kursy, po kursojmë te pjesa e shpenzimeve rrjedhëse, po kursojmë te disa kategori shpenzimeve që realisht mund t'i quajmë si kategori të luksit, po nuk kemi nevojë me kursy te projektet kapitale. Po kur jemi te projektet kapitale edhe një çështje dëshiroj të theksoj. Ne gjithmonë do të pyesim për vlerën për para. Ne po investojmë, ne po rrisim buxhetin, po çka po marrim si kthim? Edhe me një shumë të caktuar të paras, a kemi mujt me fitu edhe në kuantitet ma shumë të një rrugë, thojmë, gjasisë një rrugë, po edhe në kvalitet. Prandaj gjithmonë është detyrë, është punë e Ministrisë të Financave me pyetë për vlerën për para. Jo vetëm a janë shpenzu parat, po a janë shpenzu edhe e kanë dhënë efektin kthyes në ekonomi. Sepse shumica e mjetëve dini po shkojnë në asfalt projekte të mëdha, tani është edhe një autostradë tjetër për kësaj që andaj nga Shkupi, është edhe tjetër nga Gjilani në realizim e sipër. Pra ngarkesat gjitha këto që planifikohen me fondet e buxhetit, në të drejtën është investim shumë i lartë për Kosovën, apo jo? Kemi bën një ndryshim pak në strukturën e financimit. Kosova është e vërtetë që ka pas nevojë për një modernizim të rrjetit rrugor. Po, sigurisht e spreshtohet. Nuk pe kontestojmë ato dhe nuk tash na mund me bisedu gjithmonë se ku kish me qenë prioritet i parë ose i dytë. Po definitivisht edhe rrjetin rrugor ka pas nevojë me përmirësu, me qëllim që tulet edhe kosto e biznesit, edhe shkurtohet edhe koha gjitha tjerat, po edhe për qytetarët e vendit. Po besoj që jemi në fazën finale të përfundimit dhe të modernizimit të rrjetit rrugor. Këtë vit përfundon autostrada Prishtinë-Shkup, rruga 6, edhe do të thotë është një projekt i kushtueshëm dhe përfundohet. Ka filluar një projekt tjetër që shkon drejtim Gjilani dhe besoj që brenda 2-3 viteve tashme do të përfundohet. Gjithashtu janë siguru financat që nuk është financim prej buxhetit, po është para publike, sepse është edhe ajo kredi me kushte të volitshme, po kredi financim prej Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe Bankës Investive Evropiane, që është segmenti i mbetur i rrugës Prishtinë-Pej apo Kiev-Zahaç, ai segment. Dhe gjithashtu ka financa të siguruara për investime në hekurudh, do të thotë janë fondet e siguruara dhe preset një modernizim i hekurudhave të filluar prej kufirit me Maqedoni deri në Prishtinë dhe pastaj në drejtim të kufirit verior të Kosovës, dhe janë edhe financat e siguruara për një segment tjetër që ka një ngarkueshmëri shumë të madhe në qarkullim, që është rruga Prishtinë-Mitrovica, siç e dini ka filluar një segment i kësaj pjese dhe unë pres që pasi që janë sigurta financat, është konstruksioni financiar që edhe segmentet tjera të kontraktohen dhe të kryen punimet. E kuptoj edhe mirë kuptoj situatën kur presin projektet për shkak se s'ka mundësi me financu. Po kur presin parë me ekzekutu projekti, atëherë këto se kuptoj edhe spajtohen me këto. Një gjë e tillë që ndodh, në fakt nuk është se nuk po ndodh. Me qenë të projektet autostrada është folur më herët për obligimet dhe mënyrën se si kryen obligimet qeveria e Kosovës, konkretisht e Ministria e Infrastrukturës për obligimet ndaj Bechtel-Engas për një borxh. Tani kanë qarkulluar shifra të ndryshme nëpër media. Në fakt, ai ka qeveria obligim kompanisë Bechtel-Enka që është duke mbaruar autostradën e dytë? Unë gjithmonë kërkoj edhe insistoj në ato që deri sot përfundohet kontrata, institucionet qeveritare të bëjnë maksimumin dhe të nxjerrin kontratën më të mirë për vend. Po në moment kur nënshkruhet kontrata e njëjta obligimet janë ato kontratës. Përndryshe mos zbatimi i kontratës mund të reflektoj kosto shtesë. Në rastin konkret, në rrugën 6, do të thotë mbi kostën origjinale do të kemi një shtesë si rezultat i punëve shtesë, që është e kuptueshme, është brenda kontratës, nëse ti ke kërku diçka jashtë asaj kontratës origjinale e ka kostën shtesë, po përveç kësajna është zgjat koha e ekzekutimit të projektit. Dhe për shkak të zgjatjes kohës, sigurisht se kompania ka kërkesat e veta. Po zgjatja kohës është bërë me fajin e qeverisë apo? Po tash palë kontraktuese, në këtë rast Ministria e Infrastrukturës dhe kompania ekzekutuese e projektit kanë bisedu nëse
njëna prej palëve nuk ka qenë, do të thonë, në nivel që mju përgjigj situatave të caktume, atëherë vjen të një kosto shtesë. Për momentin ende nuk kemi ndonjë dokument final, janë të diskutuar në kuadër të palëve kontraktuese. Ne si Ministri e Financa, kur i marrim gjitha dokumentat e përfunduara dhe e dim koston e saktë, ne do të punojmë që të sigurojmë financim shtesë për këtë projekt, me qëllim që ky projekt përfundohet mbrana vitit 2018 dhe pagesat përfundojnë në përputhje me marrëveshjen që është viti 2018 dhe fillimi i vitit 2019. Me aq sa po kuptoj që do paguajë qeveria, do paguajë edhe ca milion, po se sa mbetet shihet fatura në fund. Po do të paguajë, do të thotë janë elementet që janë punë shtesë, është si rezultat i ndryshimit të normës të TVSH nga 16 në 18% dhe është si rezultat i kostë-zgjatjes projektit, do më thonë zgjatjes projektit ma shumë se sa kontrata origjinale. Mirë, të flasim pak edhe për, sepse ju keni doganat dhe administratën tatimore të Kosovës. Ju dini më herët në kohën e qeverisë kaluar, qeverisë Mustafa, është folur për një fuzionim, një bashkim, një shkrirje, nuk është se është folë në mandatin tuaj, në fakt për këtë çështje. A është lënë më njanë kjo temë tani? Jo, ne jemi në një reformë të thellë ekonomike. Ju e dini që tashmove që janë në zbatim shumë vendime që kryesisht kanë qenë të fokusuar për përmirësimin e ambientit në Kosovë dhe posaçërisht kanë qenë për krahje të sektorit prodhues dhe të sektorit të teknologjisë informative. Gjithashtu i kemi në procedurë dhe janë fazën finale draftet, edhe ligjet për tatimin vlerën e shtuar, edhe ligjet për tatim fitim të korporatave, ligjet për tatim fitim të ornave individuale, administratën tatimore dhe procedurat dhe kodi i doganave dhe akcizës. Është për reforma më të thella edhe më të mëdha që ka ndodhur. Më e madhe se ajo që ishte ndryshimi i TVSH-s më herët? Po ato kanë qenë më tepër ndryshimi i normave tatimore. Edhe krijimi edhe një shkallë 3. Do të thonë, këtu janë reformat më të mëdha që kanë ndodhur, janë të konsultuar me biznesin, do të diskutohen detajshëm edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe mi presim komentet, që të njëjtat do të inkorporojnë, do diskutohen edhe me Brukselin me qëllim që të jenë në përputhje me direktivat e BE-s. Mirë po ne jemi duke lëvizur edhe në drejtim të krijimit të infrastrukturës legale, po edhe të ngritjes të kapaciteteve edhe riorganizimit të një institucione për mbledhjen e TVSH-s në brendi. Nga kufiri, se sot që është një ngarkesë për bizneset. Që e paguan në kufi. Bizneset e paguajnë në kufi, e paguajnë ende pa i fut modrat e tyre në treg, dhe kjo ndikon likuiditetin e biznesit dhe ndikon e rrit koston e biznesit. Dhe me qëllim të implementimit sa më të mirë të suksesshëm të kësaj reforme, ne kemi nevojë që të reflektojmë edhe në riorganizimin e këtyre dy institucioneve. A doganës ato kës. Ai biznesi kryesor do të mbetet, dogana do ta ketë rolin e vet, dhe ato kjo do ta ketë rolin e vet, po në segmentet ku këto kanë mundësi që të integrohen, do të integrohen. Qëllimi është që këto të organizohen në atë mënyrë që të kanë mundësi të zbatojmë në mënyrë sa më efikase, sa më të lehtë, sa më transparente reformën fiskale që është në zhvillim e sipër. Përndryshe nuk është vetë qëllim që ne të fuzionojmë të dy institucione, të krijojmë depozita të reja dhe vendosëm njerëz të caktuar në këto pozita të reja. Prandaj këto do të integrohen pjesë ku ka nevojë, ku rrisin efikasitetin edhe eficiencën e tyre, po realisht ai biznesi kryesor do të ruhet sepse dogana do të merret me administrimin e tatimit doganës së akcizës, ndërsa ATK-ja do të merret me administrimin e tatimit fitim të korporatave, tatimit fitim të ornave individuale dhe do të jetë përgjegjësia kryesore në talmen për administrimin e tatimit vlerën e shtuar që është një prej hyrave kryesore për buxhetin e Kosovës. Dhe në kuadër të kësaj reforme lëvizin edhe normat këto që përmend tatimin fitim, TVSH dhe të tjera? Jo, nuk do të ketë ngritje të, nuk janë planifikuar ngritje të normave tatimore, do thotë qëllimi jonë është që krijojmë kushte sa më të favorshme për biznesin privat. Që barsi rritjes ekonomike të jetë sektori privat. Ndërsa sektori publik të jetë mbështetje të sektorit privat,
edhe përmes legjislacionit të mirë, të favorshëm, edhe përmes implementimit korrekt të këtij legjislacioni, po edhe përmes permisimit të infrastrukturës fizike që sektori privat ta ketë sa më të lehtë, edhe bizneset vendore, po edhe mundësia për tërheqjen e investorëve të jashtëm. Ju dini se ka një shkallë të lartë informaliteti dhe ka përpjekje pas vazhdimisht edhe task force e të tjera varen në fakt një sër faktorësh që të ulet shkalla e informalitetit dhe sa më shumë informalitet aq më pak në argën e shtetit. Në fakt, çfarë një duke bërë Ministrinë e Financave në mënyrë që të shtrëngoni masat dhe të ketë një zvoglim të informalitetit. Nuk ka një shifër të saktë, po goxha shkon lart sipas dhënave të ndryshme. Është i lartë. Po informaliteti përveç që ka ndikim negativ në buxhetin e shtetit, ndikimi edhe më i madh negativ është në konkurrencën jo lojale. Sepse i damton, ja vështërson, në raste të caktuara edhe ja pamundson bizneseve që punojnë në përputhje me ligjin. Dhe qëllimi i parë është që të luftohet maksimalisht informaliteti, që të krijohen kushte të favorshme dhe të barabarta për bizneset, dhe të kenë trajtim të barabartë të bizneseve dhe pastaj kjo reflekton edhe në rritjen e hyrave për buxhetin e shtetit. Është krijuar grupi i cili merret me trajtimin e kësaj çështje, është të punuar seriozisht këtë drejtim. Nëse shikojmë të hyrat për buxhetin e shtetit viteve të fundit, gjithmonë përqindja e rritjes të hyrave ka qenë më e madhe se rritja ekonomike. Edhe kjo tregon që përveç se rritja për të hyrat për buxhetin e shtetit që janë përputhje me rritjen ekonomike, është një pjesë edhe e normave tatimore, po është një pjesë që vjen nga zvoglimi i informalitetit. Dhe unë besoj që lufta ndaj informalitetit duhet të dinamizohet dhe të prodhon rezultatet e duhura me qëllim të krijimit të kushteve të barabarta për gjithë bizneset që janë prezent në treg. Ka një presion të madh vazhdimisht nga aspekti social që përcillet pastaj përmes programeve politike, partive që kanë bërë zotime ndaj grupeve të ndryshme në fushatat zgjedhore, në fushatën e kaluar, dhe tani vjen te miratimi i ligjeve të caktuara që kanë një kosto financiare. Kemi rastin, këtu tani kemi disa raste në fakt, që ju keni folur edhe më herët, po duhet të dimë se ku jemi tani. Kemi rastin e veteranëve, është një proces i verifikimit tyre, sepse vetë kryetari i komisionit Agim Çeju ka pas pranuar dhe publikisht pra se janë bërë abuzime me këtë pjesë dhe ka plot që përfitojnë në mënyrë të pamerituar atë pjesën financiare. Kemi rastin tjetër, ligji tani së fundit që u miratua kjo pjesa për arsimtarë, që kishte një debat politik në kuvend, është leximin e dytë. Ju i keni shprehur qëndrimin e keni kundërshtuar, në fakt ka kundërshtuar edhe FMN-ja për efektet financiare të këtij ligji. Po ka dhe ligje të tjera, tani së fundi u miratua ligji i Prishtinës, u hyri aty edhe një amendament që i shkoi një pjesë e buxhetit, duket nga buxheti i shtetit. Pra, ngarkesa buxhetore shtohet. Por çfarë bën ju si Ministri e Financave në mënyrë që truani ato që folet pak më herët, pra stabilitetin financiar dhe që të mos shkojmë drejt një situate më të përkeqësuar? Ka nevojë që brenda qeverisë ketë një koordinim të plotë. Unë e kuptoj që partitë politike në Kosovë kanë edhe programe ndryshme, edhe orientime ndryshme. Disa janë më të majta, disa janë të qendrës, disa janë më të djathta, po kur po vjen puna me qenë dëshlirë, gati po bëhen tonë dëshlirë. Dhe e tha me përgjithësi që prioriteti i parë për gjithë neve, që jemi pjesë të institucioneve, do të jetë shteti. Pastaj politika dhe mas politikës individ. Nëse interesin politik e vendosëm para interesit shtetënor, në një periudhë afat mesme, pasojat do të jenë kozhatrona. E kuptoj edhe situatën sociale në Kosovë, edhe presionet sociale. Është buxhet shumë i madh që shkon për kategori sociale, në fakt. Duhet me bë financimin e nevojave sipas mundësive. Mundësit janë kufizume, nëse na morëm dhe shikojmë borxhin publik,
Kosova ka një situatë të qëndrueshme. Aktualisht borxhi publik sillet diku te 17-18% e GDP-s. Mirë po, kjo nuk na jep neve komoditet që na të morëm veprime të pa kalkuluara dhe në një periudhë shumë të shkurtë kohore, borxhi publik të rrin limitet ku pastaj rritja ekonomike 3 deri në 4% nuk do të jetë e mjaftueshme vetëm për rritjen e borxhit publik. Se borxhi është në rritje, apo jo? Rritje. Po rrit, edhe pse është ende i vogël krahasim me GDP. Po, nëse rriten fatura, sidomos e shpenzimeve rrjedhëse dhe mundësitë për financim janë to që janë të limituara, nuk janë ato pa kufi. Atëherë realisht rritja e borxhit publik mund ta mbrojë shpejt atë limitin e lejuar me ligj që është 40%. Po pastaj nëse veç e kalon një limit caktuar, interesi i borxhit publik bëhet më i lartë, çmimi i borxhit publik bëhet më i shtrejt. Dhe qytetarët janë ata që do e paguajnë, se absolut. Bizneset, qytetarët, taksa paguesit. Po në fundit krejt faturat i paguajnë qytetarët. Dhe për me dhon dikujt e para duhet me marr. Për me dhon dikujt duhet me marr dikujt. Dhe nëse vjen situata që për me dhon dikujt në një kategori të caktuar, ti detyrohesh me rrit tatimet, ti i ngarkon edhe shtresat më të varfëra të qytetarëve. E ngarkon edhe atë qytetarin që e ka një pension 75 euro. Se dhe i konsumon, dhe e pagun të vëshën edhe në gjitha produktet që i konsumon. Dhe në këtë drejtim duhet me gjetë ekuilibrat mes mundësive për financim, nevojat janë të arsyeshme, po ti duhet me financu çaq sa ki mundësi. Ne si Ministri e Financave i japim deklaratat e ndikimit buxhetor. Dhe zakonisht për iniciativat cilat nuk janë mbrana projeksioneve buxhetore për 3 vitet e ardhshëm, rekomandimi jonë është negativ. Dhe në rast kur e shohin gjitha institucionet tjera që këto draft ligje, këto dokumente i trajtojnë procedurë dhe shikojnë që rekomandimi i Ministrisë së Financave është negativ, unë besoj që duhet me marrë shumë me seriozitet. Sa i përket presioneve sociale, ne e dim që u përmendën edhe kategoria veteranëve, kemi diskutuar disa herë. Për ata veteranë që realisht e kanë dhënë kontributin e tyre, unë mendoj që duhet me qenë trajtuar në mënyrë më korrekte të mundshme. Mirë po për me u trajtuar në mënyrë më korrekte të mundshme. Ata veteranë që kanë dhënë kontributin e tyre, që është shumë i çmueshëm, edhe që se rezultati i angazhimit shumë gjeneratave, shumë kategorive, po gjithsesi edhe të veteranëve, sot na kemi shtetin e kemi lirinë, po ata pastaj damtohen nga këta pjesa që s'kan qenë, nga fryrja e numrit. Dhe ka nevojë që ky proces të trajtohet me korrektësi. Sa i përket kategorive tjera, unë në Ministrinë e Financave kam një numër të caktuar të kërkesave. Qëndrimi jam sa i përket ligjit për arsimtarët e viteve të 90-ta, besoj që jam kuptu korrekt, po dëshiroj që sqarohem prapë. Me bindje të plotë tham, që këtë kategori nuk e respektojnë edhe nuk ja vlerësojnë më shumë kontributin disa tjerë se sa. E kum shpreh respektin tem deri në për ulje ndaj kësaj kategorie. Mirë po, kësaj kategorie ju ka njoft stazhi punës. Edhe ju llogaritet në pagë. Kësaj kategorie stazhi punës i ka reflektuar edhe në pension. Dhe shumica e tyre prej pensionit bazik 75 euro kalon e pensionist kontributant 240 euro. Pra që i bi ka reflektuar edhe financiarisht ajo pjesa. Po, plus trusti. Plus trusti pensional. E di që s'është ballë. Mirë po, kjo çka po kërkohet, se në publik ka herë po kuptohet që nuk është të njoft stazhi punës. Jo stazhi punës u kry, është njoft. Pra njihet. Njihet. Po tash po kërkohet që atëherë mi pagu, se mi pagu ballë, e dim që si mi pagu ballë, por në atë ku ka qenë kohë vështirë, situata të jashtëzakonshme, inflacion galopant, po masi si mi pagu atëherë ballë, tash na të paguam edhe pak më shumë.
Dhe po ndëgjoj shifra. Jo. Shifrat e sakta t'i jep Ministria e Financave. Po mirë, sindikatat i kanë ato shifra. Ato e bëjnë presionin. Po jo, sindikatat nuk Apo është. dhe parti Sindikatat, respekt për sindikatat, respekt maksimal, respekt për shoqërinë civile, respekt për grupet e ndryshme të interesit. Po ligjet i sponsorizojnë edhe përgjegjësia ka ministrit. Po sigurisht. Dhe nuk mundet me ra në ndikimin e kërkujt institucionet që janë përgjegjëse për veprimtaritë të caktuara. Prandaj kostoja nuk duhet jetë e sakt, duhet jetë e matshme, dhe nuk mundu me thonë që po një ligj e ka ndikimin kaq milion për një vjet. Po merr shtrirjen e ligjit edhe thuj ky ligj ka shtrirje dhe do të kenë ndikim buxhetin e Kosovës për një 10 vjet, për një 15 vjet edhe dalin qindra milion euro. Edhe kur t'i shtosh edhe kategori tjera, cila është mundësia për financimin e kësajna? Nëse shkon kështu si është ky ligj, çfarë kosti do të kishte për buxhetin? Sa do të paguajë qeveria? Aty ka disa tabela. Po jo prafërsisht. Jo, ka disa tabela, mirë po ka një diskrepancë mes asaj se çka thonë institucionet tjera dhe çka vlerëson Ministria e Financave, por ne e dimi sakt që kosto totale këtij ligji në kozgjatjen e vet do të jetë, po flasim për qindra miliona euro. Se nuk po flasim për 2 vjet. Barë shumë e rëndë. Nuk po flasim për 2 vjet, nuk po flasim për 3 vjet, po ndikimi i këtij ligji do të jetë shumë vjeçar. Sepse njerëz shumica e tyre realizojnë pension të paktën 10 vjet. Të për disa vjet është fatur. E morëm prej 65 vjetëve deri në 75 vjet, edhe tash po rritet fatbarësisht. Ne kemi në arsimin e Kosovës shkolla që si kanë apo nxënësit që jo, na kemi nevojë, ka nevojë aty më emergjente. Ja, edhe një çështje. Nuk po them që se meritojnë respektin, nuk po them që se meritojnë më shumë parë. Po nëse nalëm, po flasëm për ligjin, emërtimi sakt i ligjit, është desh me qenë, për pensionistat cilët kanë punuar në sektorin e arsimit viteve të 90-ta. Ndoshta mund të shkojnë në leximin e dytë, kjo pjesë mund të përmirësohet. Unë çka do të ju keni mundësinë megjithatë partia juaj të në shkovend. Punuan mes komisioneve mbetet me po, mirë po është mirë me fol për koston e sakt, edhe është mirë me po se nuk është ligj që nuk mundet me prodhue presedan edhe për kategori tjera. Çka me kërkuar të tjerë pastaj? Po jo, janë kërkesa në tavolinë kam. A keni kërkesa? Pra ligjet ngjashme që të përfitojnë? Për kërkesa ngjashme. Një njihet stazhi, se që ka njift. Shumë policisë nuk i njihet stazhi as i viteve të 90-ta. Shëndetësisë as stazhi i viteve të 90-ta. Minatorëve as stazhi i viteve të 90-ta. Po çka, a mendojmë na që do të më rritë edhe pensioni i atyne që i kanë 75 vjet, që kanë qenë të diskriminuar në periudhën e kaluar, ku s'kan pas mundësi me realizu të drejtën e tyre të punës, dhe tash vazhdojnë me 75 euro, as kanë kontribute, se tash sistemi pensional në Kosovë, për me spjegu drejt, është pensioni bazik shtylla e parë që jep shteti, edhe është pjesa e sistemit të kontributeve. Ky është pensioni total. Në Kosovë ky është pensioni total. Sa t'i jep shteti, atë jep 75, atë jep 240, plus kontributet atëherë e merr sa është mesatarja e pensionit. Pra jeni në situatë goxha të rëndë nga presione që i keni, por megjithatë ju jeni në qeveri koalicioni, disa partive, kryeministri është një parti tjetër, jeni një parti tjetër, tani kjo kalon pak edhe në rrafshin politik. Besoni se do arrini gjeni një marrëveshje në mënyrë që buxhetit mos shkoj për plotësuar gjitha ato kërkesa që ndoshta janë ashtu siç ju thoni, po të shkojnë në drejtimin aty ku duhet. Se përket relacioneve me kryeministrin, kam relacione shumë korrekte të punës. Njëjti qëndrim i jemi si ministër e financave kish me qenë kryeministri cilës do parti tjetë, është obligimi jame që si ministër e financave me dho këshillën ma të mirë të mundshme, ma profesionale, të konsultune
edhe me njerëz profesional që ka shumë në Ministrinë e Financave, për shka shpreh vlerësimin e konsiderate më të madhe për ta, po realisht na si vend kem shumë nevoja. Ku të thush në Kosovë ka nevojë me investu? Nëse thojmë ka nevojë me pas një polici pajisje më mirë, stimuluar më mirë, me më shumë beneficione është e saktë. Nëse thojmë kemi nevojë me investu në ambient, është mas e domosdoshme. Në rrugë, në arsim, shëndetësi, po megjithatë e para është cilat janë kapacitetet e tua reale për financim. Dhe mbi bazën e këtyre kapaciteteve reale me financu nevojat. Dhe mbi gjitha këto prioritete është një top prioritet. Ajo është rrugja e stabilitetit makrofiskal. Në Kosovë, sigurisht se ka vend për paga më të larta, ka vend për pensione më të larta, për ndihma më të mëdha, po megjithatë gjithë njerëzit i realizojnë kohën e duhur. Nuk kanë vonesa. Shteti ka stabilitet makrofiskal, ka likuiditet. Çka nëse vjen situata ku rezultati faturave të mëdha dhe sidomos shpenzimeve rrjedhëse, vjen situata kur ti nuk mundesh me ia dhon njerëzve parë në kohë. Nëse s'ke. Sepse shpenzon. Po vjen një moment që nëse ti se bën ekuilibrin mes hyrave dollara buxhetore, atëherë vjen situata jo të mira. Mirë po, megjithatë po e theksoj që Kosova ka stabilitet makrofiskal, trendi të hyrave është pozitiv, buxheti çdo vit është në rritje, rritja ekonomike është pozitive, është prej më të mëdhajave në region. Sigurisht se Kosova ka nevojë për një rritje ekonomike më të madhe, po janë duke u kriju gjitha parakushtet që ne të ecëmi drejt një rritje ekonomike të qëndrueshme dhe e cila pastaj krijon mundësi edhe për adresimin e sfidave tona kryesore të ekonomisë, që është deficiti i lartë tregtar dhe norma e lartë e papunësisë. Megjithatë pavarësisht kësaj, ju e dini për shembull, nuk e di nëse ka ndodhur në qeveri më herët të shpenzohet rezerva buxhetore me rritëm kaq shpejt, shpenzuar shumë me disa vendime. Unë e kam ngrit këtë çështje, po nëse e referohem historikut të dhënave, dal që shpenzimi i rezervës buxhetore, se kur flasim për rezervën buxhetore, po flasim për një pozicion brenda buxhetit Kosovës që nuk është shumë e peshë. Çdo para publike duhet të shpenzohet me kujdes. Mirë po, ka dallim mes rezervës buxhetore edhe bilancit bankar. Bilanci bankar tregon atë gjendjen sa paroj ka shteti si rezervë. Ndërsa rezerva buxhetore është një shumë që zakonisht në vjet shpenzohen dikon mesatare 7-8 milion viteve të fundit, po tham. Këtu është niveli që shpenzohen 7-8 milion dhe nëse shikojmë trendin, trendin dal që ky trend ka qenë historikisht këtu. Mirë po kjo nuk nënkupton që na mos jemi të kujdesshëm dhe mos ta planifikojmë kohë çdo shpenzim, aq që është për mu planifiku, kur ka raste të jashtëzakonshme për çfarë është kjo rezervë dhe ne do të thotë kur shpenzohet rezerva përmes proceseve të rregullta buxhetore ka mundësi që njëjta të rimbushet. Prandaj qëllimi është që të ngritet disiplina financiare dhe për ngjarjet të cilat veç janë të parashikueshme dhe dihet që do të ndodhin, organizatat buxhetore të planifikojnë kohët i vendosin në planifikimin e tyre. Është një ligj për paga që s'po miratohet që sa kohë në fakt, ka një shpërputhje të madhe, ju dini vetë, ka një qoftë në qeveri, në ministri, në komuna, pra nivelet ndryshme të pushtetit të institucioneve publike, të agjensive, dikun ka paguën me shifra të larta, dikun në njëjta pozitë, një drejtor juaj për shembull i buxhetit paguhet sa një drejtor i një komune të vogël për buxhet apo jo. Tani do rregullohet kjo punë, do sistematizohet kjo çështje apo çfarë do ndodh? Reforma në administratën publike është një prioritet shumë i lartë. Është një nevojë domosdoshme. Jo vetëm për me plotësua kërkesat të BE-s, se tek e fundit këto standarde nuk janë vendosur për BE-n. Këto standarde janë për neve që na ta permisojmë vetë. Është një administratë mbi populluar, mos harrojmë. Përveç që si numër, 80.000 si numër nëse shikojmë edhe krahasojmë do me pa se 80 e sa mi që janë gjithë, domethënë të përfshi shëndetësinë, policinë, FSK-n e gjithë tjerat. Po ka një nevojë që ky sistem të rregullohet. Kto ligjet të ecin përpara. Ka mundësi që të kenë një kostoshtesë buxhetore, po të e morë rëndësinë
e rregullimit së çështje, kostoja shtesë buxhetore nuk do të jetë problemi. Ka nevojë që të rregullohet sistemi dhe të vendoset piramida. Dhe njerëz për punën e njëjtë apo të ngjashme, me përgatitje të ngjashme, paguhen njëjtë. Po dhe si mas pozicionit. Thjeshtësohen edhe thirrjet, ka qindra ndoshta emërtime ndryshme të vendeve të punës. Dhe zyrtar për fotokopje ka pas. Ka lloj titujsh. Ka nevojë që të krijohet piramida, ka nevojë që të krijohet sistemi dhe ligjet të ecin përpara. Unë besoj që kjo reformë përpara është nevojë, vendi ka nevojë për këtë reformë, po është edhe pjesë e marrëveshjes kontraktuale me BE-n edhe është e domosdoshme që të shtyhet përpara, është edhe obligim. Po, është obligim. Ka një presion të shtuar nga kompanitë publike. Ju dini se tani kjo nuk hyn direkt te ju, por megjithatë ju e keni kuletën e shtetit, ju kemi tani rastin e PTK-s, por shumica e kompanive publike, raportet e tyre tregojnë se performanca nuk është e mirë, pavarësisht kësaj, bordet, menaxhmentet, stafi kanë paga të larta, marrin edhe bonusa sepse punojnë me humbje. Tani presioni po shtohet mbi buxhetin sepse ato janë krizë si rasti PTK-s, që është ilustrimi më i mirë i gjitha këtyre, një kompani e madhe me shumë punëtor, që tani pas 2 muajsh, siç tha ministri i ekonomisë, nuk do ketë para për pagat të punëtorëve. Si nga këndvështrimi juaj si ministri i financave, si do i gjendet zgjidhja kësaj çështjeje? Kompanitë publike ka nevojë të menaxhohen më mirë. Për mu menaxhu më mirë ka nevojë që të jenë njerëz adekuat edhe në pjesën e menaxhmentit dhe të bordit. Sigurisht se ne do të reflektojmë këto, shteti do të reflekton këto, edhe mos me vendos njerëz pozita të caktuara pa pas kompetencë mjaftueshme profesionale, pa pas përvojë mjaftueshme menaxheriale, po normalisht që kur janë suksesshëm mi ia vlerësu suksesin, po kur nuk kanë sukses dhe kanë probleme, ligji është i qartë për secilin. Po filloj prej vetvetes. Nëse Ministria e Financave nuk arrin me pas performancë të pranueshme pjesën e të hyrave, nëse nuk arrin me përgatit, me procedu në kohë buxhetin, me mundësu organizata buxhetore, ekzekutimin e buxhetit në përputhje me ligjin, po pa pengesa burokratike dhe administrative, Ministri i Financave nuk do të me vazhdu. Vjen një tjetër që nështë e kryen punën më mirë. E njëjta gjë dhe njëjta logjik do të ble edhe për bordë. Shumica e anëtarëve të kabinetës besoj që mendojnë kështu. Ju keni aty shumë njerëz, flas dhe ministra, dhe ministra, ndoshta nuk kanë ndoshta edhe lidhje me sektorin që e kanë. Sepse kjo është edhe kombinim politik. Jo nuk shafol për raste specifike, po ky është qëndrimi jam. Edhe në bord, delego, emro një person i cili ka një kvalifikim, ka një CV, edhe ka një sukses mas veti, ka një punë mas veti. Së mund që edhe gjenerat ekstremës mi a kriju rastin. Mirë po, ja ke dhe rastin, në moment saktum, nuk e ka arsytu kontratën e vetë, nuk më në melon me pësu një ndërmarje, për shkak kujdo qoftë. Prandaj është situatë kogja serioze. A mund t'i rëndoj PTK edhe një buxhetit Kosovës me këto obligimet edhe kanë hyrë arbitrazhin e kanë aksionar qeveria? Aksionar është qeveria. Dhe në fund problemet mund vinë në qeveri. Dhe nëse vjen edhe presione tjera përveç këtyre që i përmenda, kjo do të jetë bërë shtesë për buxhetin dhe ne kemi ligjet mira sa i përket fushës të financa publike, me siguresa kogja të mëdha, po edhe me kërkesa kogja të mëdha që në momentet caktune, Ministri i Financave do të mi bëjë veprimet e nevojshme. Krejt këto me qëllim që të ruhet ai top prioriteti që është rujtja e stabilitetit makrofiskal. Se nëse shteti hub
stabilitetin makrofiskal, atëherë edhe sektori privat pësën. Se nuk ki mundësi mja pague faturat për punë të kryme, kemi pas ndikim që nëse një biznes në sektorin privat damtohet se rezultati mos realizimit pagesave prej buxhetit shtetit për punë të kontraktume që i ka, në malla shërbime apo në investime kapitale, ai mund të jetë klient edhe një banke, s'mund i kthen kredit në kohë dhe në zinxhir i prodhon problemet. Do thotë, situata me ndërmarrjet publike dohet të ndryshojë. Është qartë, ndryshimi do të jetë konkret në aty ku thoni në menaxhmente. Kur jemi te agjencitë e pavarur, janë 10 agjenci, më herët ka pas disa njëra që të shuhen, po janë agjenci që i kushtojnë buxhetit. Agjenci dhe ato që pash një raport auditimit për njëra nga agjencitë për mbrojtjen e monumenteve, për shembull diku një vlerë 200.000 euro që ishte bërë gabimisht një shpenzim nga investime kapitale për një kodi tjetër buxhetor, pra ishte bërë një shkelje ligjore. Për çfarë duhen gjitha këto agjenci dhe çfarë barret po i shkaktojnë buxhetit shtetit ato? Po pjesë e reforma të administratës publike është trajtimi këtyre agjencioneve. Që bjen do reduktohen të agjencisë, janë disa, janë 18 azi. Jo, janë ma tepër, numër më i madh, një pjesë e tyre i përgjigjen kuvendit, një pjesë janë shpërndamën për institucione të ndryshme, po pjesë e reformës të administratës publike është edhe trajtimi i agjencioneve dhe unë besoj që ka mundësi që disa prej këtyre agjencioneve të thjeshtëzohen, bashkohen, të kalojnë kuadrat ndër një institucione tjetër dhe është një memorandum i nënshkruar për institucionet tona, besoj që kjo do zbatohet, po sa i përket raportet të auditorit është jashtëzakonisht pozitive. Tani është koha kur dalin seri raportet. Mirë po, do të me kuptu një diçka. S'do të me ngatru rolin e auditorit me trevizorit në kalumen. Ato ju e dini më mirë. Auditori e ka ligjen, ka përshkrimin e vendit vetë punës, do të me kry punën e vetë, edhe auditori... A veç rekomandimet bënë ashtu? Jo, i banë rekomandimet, gjetura, shkelje, krejt ato, po dallojnë edhe këto, do të dallojnë edhe këto, se ka njerë janë gjetura me shkelje materiale, ka njerë janë administrative, po roli auditorit edhe raportet të auditorit është që të kontribojnë në përmirësimin e menaxhimit. Ta ndihmojnë menaxherin që mi marrë veprimet e nevojshme dhe mi vendos pikat e kontrollit në vendet e duhura. Dhe duhet ndrohet ky pozicion që e ka, apo kështu si është mirë vetëm zbatohet? Auditori e kryen punën e vet, është institucion i pavarur, përveç auditimit jashtë me kemi auditimin e brendshëm, po sidomos auditimi i brendshëm duhet ta ngrit rolin e vet, që ta paralajmërojnë kohë menaxherin për rreziqet e mundshme që mund të jenë gjatë procesit. Kosova nuk është se nuk ka fonde, ministër. Ju dini, është një fond që e menaxhon trusti pensional. Është një vlerë goxha e madhe këtij fondi, pra kaluar 1 miliard. Pastaj kemi fondin e privatizimit, një vlerë mbi gjysmë miliard euro. Pra, a ka menduar qeveria ndonjëherë që këto fonde të kthehen në shfrytëzim të ekonomisë, të politikave që ndjek qeveria në mënyrë të kujdesshme, se janë fonde që s'bën të humbën. Apo do mbetet kështu si është? Jo, se përket fondit kursime pensionale, është një shumë e konsiderueshme, po do të me sqaruar që ato janë kursime private. Sigurisht. Janë të njerëzve që kanë ndarë prej pagave tyne, kanë kursye, është obligim ligjor, që ata në fond të shekullit tyne të punës, viteve tyne të punës, ta kenë një siguri. Një pjesë e këtyne mjeteve investohen në Kosovë, përmes blerjes letra me vlerë, Qeverisë Republikës Kosovës. Është hap i mirë, po unë besoj që duhet të ecëm tutje dhe të krijojmë hapësirë që në përputhje me rregullat e tregut, me standardet, sa më shumë prej këtyne mjeteve të investohen në ekonominë e Kosovës. Ka praktika të mira në këtë drejtim, që mund të marrën si model, nuk mundën me marrë gjitha shtetet, sepse kanë sisteme të ndryshme, nuk mund krahasohet Kosova me Sloveninë këtë drejtim, po Kosova me Kroacinë mundet se kanë sistem të ngjajshëm dhe është model i mirë që sa më shumë për këtyne mjeteve gjithmonë thamë të e pas e para sigurinë e mjeteve, interesin e kontribut paguesve dhe gjithmonë të e pas pjesën tjetër konsiderat interesin ekonomik të vendit që t'jenë
sa ma shumë në favor dhe në dispozicion të zhvillimit ekonomik të venit. Do thotë ka hapësirë që në këtë drejtim të lëvizet. Sa përket mjeteve të privatizimit, aty aktualisht janë rreth 460 milion mjetet që janë të grumbulluara, pritet që ligji ka kaluar gjitha leximet, është në fuqi, është hap mundësia që institucionet, organet e Agjencionit Kosovar të Privatizimit, bordi i AKP-s, menaxhmenti, të marrë veprimet e duha dhe ka të drejtë që të regjistrohet si akter primar dhe të jetë participon në tregun e letra me vlerë të Republikës të Kosovës, po edhe një pjesë e këtyre fondeve pritet që mrena 2 viteve tashme, sipas planifikimeve origjinale, dikon rreth 200 milion euro të kthehen në buxhetin e Kosovës dhe të shpërndohen sipas prioriteteve që i përcakton qeveria dhe pastaj i aprovon kuvendi, dhe mbetet një shumë që nuk është për mu në vlerësu, nuk është për të në vlerësuar mirë, po megjithatë është një shumë që po flasim pastaj për një shumë rreth ndoshta 200 milion që ky fond realisht po vjen duke u vendos përmes kanaleve zyrtare në funksion zhvillimit ekonomik të Kosovës. Ndërsa të pjesa e trustit po kthehen edhe një herë, do thotë ka hapësirë që të shikohen modele që janë të suksesshme, që e ruajnë sigurinë, po kontribuojnë edhe në zhvillimin ekonomik të vendit. Prandaj, sepse ato mjete janë aty ku janë tregje ndërkombëtare, kjo është formula aktualisht. Nëse po thojmë që ato të kthehen në Kosovë, të investohen jashtë rregullave të tregut, pa interes, po mbi të gjitha po thojmë që janë kursime private dhe njerëz duhet kenë gjithmonë garancion për parat e veta që kanë pagu. Nuk ka të drejtë dhe nuk është korrekte asnjë qeveri. Mja marrë dikuj paret që i kanë dalë prej pagës vetë për me pas për moshën e pleqërisë. Se sipas disa propozimeve, ka propozime të tilla që po me marrë, me kalu me ndru sistemin me pagu gjenerata për gjenerat, po të njëjtën logjik ti pse pse merr edhe depozitat. Merr edhe depozitorëve paret se ki nevojë për më shumë investim. Po këto janë kursime private, do të jemi shumë të kujdesshëm. Jemi nga fundi kësaj interviste, flasim pak edhe për raportet që i keni me Bankën Botërore, me Fondin Monetar që janë partner të rëndësishëm të institucioneve të Kosovës në stabilitetin makrofiskal, në grantet e ndryshme, në kredit, në këtë aspekt, çfarë është duke përfituar Kosova nga mundësitë që ofrojnë këto institucione? Kemi relacione shumë të mira me këto institucione. Dëshiroj të theksoj se rezultatin e bashkëpunimit të mirë me institucionet e ndryshme financiare ndërkombëtare, tu i përfshi edhe institucionet e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, Gjermanisë. Ne kemi arritur që si vend gjatë këtij mandati që jam, që është dikon rreth 9 muaj, 8 muaj, 9 muaj, kemi 78 milion grante që janë kontribute financiare pa kthim. Pra që janë jepen para Kosovës, Kosovës. 78 milion. 78 milion, që janë shumë pare, për çka shprehim na respekti më të madh për taksa pagues të këtyre vendeve, ka po vinë donacione. Pastaj kemi arritë që përmes bashkëpunimit me këto institucione të kemi financimet të favorshme edhe në sektorin e bujqësisë, edhe konkurrentshmërisë, edhe të arsimit, edhe fushave tjera me Bankën Botërore. Gjithashtu kemi arritë që të sigurojmë financimin e projekteve siç është rruga për Mitrovic dhe rruga për Pej, që financohet në pjesë e këtij projekti nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, që është rreth 71 milion euro. Dhe pritet që javën e ardhshme kemi një vizitë në Bankën Investive Evropiane, ku do të nënshkruhet edhe marrëveshja tjetër për rreth 80 milion euro për financimin e këtij projekti. Kemi relacione jashtëzakonisht mira, përveç aspektit financiar, ne përfitojmë edhe përmes asistencave teknike nga këto institucione, ku kontribuojnë edhe janë kontribues jashtëzakonisht madh në draftimin e ligjeve me standarde të larta, po edhe ngritjen e kapaciteteve njerëzore për implementimin e suksesshëm të
këtyre ligjeve. Pritet që javën e ardhshme Kosovë vjen në mision i Fondit Monetar Ndërkombëtar, qëndrojnë vizit disa ditorë në Kosovë, ku ne do të diskutojmë për ecuritë aktuale dhe zhvillimet që priten ndodhen në të ardhmen. Mirë po, është rekomandim i fuqishëm i gjitha institucione financiare ndërkombëtare që ne jemi të kujdesshëm me rujtjen e disiplinës fiskale dhe financiare. Një pyetje të fundit, me që jemi në RTK për shtëpinë tonë, për financimin e RTK-s me djumet publik, ka një ligj për RTK, tani është në procedurë, ka debate, shohim se si do zgjidhet kjo çështje, financimit të tutje mbetet çështje e pazgjidhur për radio televizionin publik të Kosovës, ju në Ministrinë e Financave, si e vlerësoni apo si e shihni zgjidhjen e kësaj çështje? Dihet që janë ndara rreth 11 milion për televizionin publik të Kosovës. Ne kemi arritë që t'i thjeshtsojmë procedurat në maksimum sa i përket ekzekutimit dhe shpenzimit të mjetëve. Gjithmonë secila organizatë buxhetore në këtë rast edhe RTK-ja ka obligim që për të njëjtat të raportoj. Mirë po RTK-ja ka nevojë për prekrahje, sidomos edhe për dy projekte që janë jashtëzakonisht të rëndësishme, si televizion publik në interes të publikut, që është zgjidhja e problemit të objektit. Dhe jem duke punuar që të gjejmë formë përshtatshme, ligjore, për përkrahjen e financimit ndërtimit të objektit për RTK-n dhe krijimit të kushteve korrekte për këtë medium publik. Gjithashtu një projekt tjetër që ka kosto, është pjesa e digitalizimit. Sigurisht, jemi vënuar në fakt me digitalizimin. Jemi vënuar si shumë dhe nëse shohim hartën se cilën pjesë e mbulon, atëherë është kogja shqetësuese dhe kosto e këtij projektit nuk është çaq e madhe sa mos realizohet. Shihni gjasa që si vjet të ketë diçka konkrete në këtë? Unë besoj që në proceset e ardhshme të rregullta buxhetore mund të ketë një rishikim në buxheti tani gjysmën e vitit apo nuk? Ne jemi duke trajtuar këtë çështje me kujdes, nuk kemi marrë shumë indikacione dhe kërkesa të fuqishme nga organizatat buxhetore që ka nevojë për ndonjë rishikim. Jemi në pritje, po nëse shikojmë që është e domosdoshme, ne do ta bëjmë rishikimin, nëse jo atëherë në fund vitit, 3 muajin e fundit vitit, ligji i buxhetit jep fleksibilitet mjaftueshëm që organizatat buxhetore të kenë mundësi që t'i bëjnë ridestinimet e veta brenda buxheteve tyne. Dhe për gjitha këto mjete, a është transparenca në nivelin e duhur, ministër? Se për transparencë flitet shumë. Po, gjithmonë ka vend për më shumë. Transparenca gjithmonë është e mirë, një është pozitive. Mirë po, ne të gjitha raportet tona e bëjmë publike. Edhe kemi obligim ligjor që për çdo 3 muaj ne përpilojmë raportin e ekzekutimit të buxhetit edhe pjesën e të hyrave edhe pjesën e shpenzimeve dhe të njëjtin ta publikojmë, edhe ta aprovojmë qeveri dhe ta procedojmë kuvent, po ta publikojmë web faqe dhe gjitha dhonat janë publike dhe qytetarët kanë mundësi dhe kanë çështje me pas se çdo cent i paras publike nga ku mbledhet, nga cili burim dhe ku shpenzohet. Edhe me pas se cila është gjendja e bilancit bankar në fund të asaj periudhe. Ministër, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit kënaqësi, faleminderit juve. Ishte Bedri Hamza, ministër i Financave. Takohemi pas një jave që ndërojmë tutje në programet në vazhdim të RTK-s.